Tha Zoti në i shoqe mu më ka pështu, ajo tjetra, jo po po, si me dorë ja ka hjek, jo kështu, po kjo është veprim, veprim tamam në. Si për me një po dujeve 5 euro i pata ti ma pare shumë, bisedo borë ty në do, ami do, meri po do, këtu nuk kam veç masi të kryhet. Ja, masi të kryhet, a djole e kryen atë farë puna, e kja si kje farë. Prit, prit, zë Sofi, prit, zë Sofi, se e kena një mysafir. E çka jo, është e çka jemi tu bisedu me një shkencëtar, me një doktor, doktor. Fali më për çfarë veshën e shkencëtar asi, po në plakje vëlla im. Aty po në veshje është si njëri. Përshëndetje. Alo, tani një shkencëtar çka keni punë? Përshëndetje, ai një mirë si jeni. Faleminderit. Çile gojën kur flet dikush. A çike kje? Unë ka se Je për i kalos nopi, katrullos nopi, si e pol? E të kërë që jeti, në, që jeti. A se ki qikë, unë menova që qika jote? Po na jem ti... Sonte për herë të I bohet, i bohet, ndërkohë, na jem i bohet, i bohet, po. Na jem javën tjetër sa halo eri. Halo eri. Sofi, doktori është për akupunktur. Qa po the qëtë? Me ta ngule, pa fjallë. Jo, ngulja këna dush se mus ma ngule. Qa po të shpat, aku qka? Aku? Aku? Punk, Pun? tur. Që do të thotë, më doket që ti e din. Se ti s'len, po ti dy gur bashkë si len kjo. Është e vërtetë, tu e di që njeriu në trupin e vet ka, dhe më thonë, rrymë, dhe më thonë, ku bllokohet diku në rryma, na mundë me kon kanjëherë jo nervoz, jo ashtu, jo kështu, ky e zhbllokon, është ashtu, mos të ka Me, me, po dhe me gjilpona. Po, me gjilpona. Po, zoti se keq mirë nuk kem kon që vet, a ki të na gjilpon mangu diku në veç me kesh, me kon happy që hanza jau. A ki? Po, me çaj. Ha? Me çaj. Ja, ja, me çaj, këna çaj. Po. E, ku po menon? E, pregatite. A t'ja bim një me ul? Jo, pe ulmi këtu? A pe ulmi këtu? Pa, Që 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 Një moment, ja që këtu, këtu. Na e sjellni një ulse, një tabure. A dhamë doktor? A don të madhe? A? Ama qato, që ku ki të sytë, të sytë. Cilat që që Doktor, ju jeni specialist aty dhe. Urime vit i ri, që anë jena. Doktor, a ka nevoj? Ulu zë Sofi qëtu? Jo, nala, a ki me gjithë, a këtu, a ku? Jo, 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 A jo, Për me qesh, apo? Me qesh. Për me qesh, Me qesh. O, pse Qa i hi, qa o ki? Ka dy lloje, e don këtë apo këtë? A? Kjo është më e madhe, kjo më e vogël. Cilën do? Pedon, jo, la, kjo e Gjithë ka të po që me kone madhe. A, një për të madhe. Ma të madhe, ma të madhe. A dhamë, doktor? A pështy pak të? Ja, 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 ku e kam. A, doktor? Ja, ja këtu. A? Wo, s'ke qenë ke pastru që një javë, A? që një javë. Po na kanë rryma ku më pastru, doktor? Ka pas është kena hangër bukë këtë. Non. Po po. Ne, e pas ka një gjilpon me të rritë rrogën. Po, edhe pas ka gjilpon si ta ngull që të, nona me kon happy. Jo, bre. Po të arritë rezultatet se të vesh po me mendja heq, happy unë kësi. A me bo aku të ngull? Jo, jo, jo. O krye? Merr fry, merr fry. Ja, përfundo. Ha, ku i kije? Ha? Ku i kije? E, zë Sofi, Ha? mos po ki qef me ta lunë të ngullën tonë kohën se atë Jo, nuk e jo, të pëlqej. Kur më happy nuk kem konë. Doktor, mos kina jo me ngull që ty e pak. E kam jo. Por më thonë, koncentrimin më të madh, sepse ju artistat keni nevojë shumë me qenë Ja, koncentru më jam fat. Fort, a? Fat. Ku je? Si do, a? Ku je koncentru? Prek diellit më shumë. A ma shumë? Kjo është e vogël, e bukur. Hajde, ngule ku dush tash. Çka bën kjo? Je te pika indiana, bën? Ah, te Këtu. pika. Po, çka çka i bën, çka i bën, veç pak, se do të me di çka i bën, se kjo është e... Kjo pikë e, i bën një refresh sistemit nervor, domethënë. E mu që ta bën ma. A një vish fotografit më shash një vlovi jem, se na vi. Ja, ja, hajt, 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 provoj të e para. Ha, a, na, o, Unë, unë. Pasha shpirtin e nanës. çka tash? Qa pi e tham? Ky popull, i mirë Pas është sa dush, i mirë është fort, po çka na duhet neve? Arsimi me u zhvillu sa ma shumë, shëndetësia me konë, se po s'ka me fol me që na U jem. bo me, me, Po, 1974, e si sa të më kujtohet, e din edhe ti na jem, ti nuk e di si e merri me hi, Kina pas dashni ma shumë, kina pas po, vullnet për punë ma shumë, pasha shpirtin e nonë, një ka punu, 10 kanë hongër, aj që punojke kur nervoz u bëjke. A sot punojnë aton, veç një gjysë han, se t'jonin gjysë, se kam nuk e kam kejtë ka go babës vet, ky nervozohet pa bosan. Po të kalë, ku, ku që po të bëjka me, 4 4, 24, 8 herë 5. E heqim? Ha, heqim, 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 që po të bëjka me. Ja, s'ka gjë. Ja, kjo ke për nuse, po E, e nive. Për nuse? Po, ma Pse është, nuse e A kena. kina e gjilpon për reja, më s'më ju hap goja lapa, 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 lapa. A, a për reja për vjerra? Për reja, për reja, për reja. Se A për reja, vjerrat, për vjerra? vjerrat mira janë ball, pa të kalzej drejt. Doktorun edhe nët nuk dija, kina një me ngull shty me ti, kështu me po. Non, a, oj, none. A qoran pak, Po, a tash- qoran Po, pak. po ti veç po lyp me ta ngull, çka është kjo punë? Po që? Gjithmonë në ngull se unë shqiptarët, ngull t'jena na. Po pak. Ë, Me thonë që jam e lodhën pak, po. Që jam në ndikim stresit pak, po. Kishe po thonë në ndikim të alkoholit, thash, ho. Jo, unë e s'pi. Ë, edhe që po më dhem koka pak, po. Gjeje pikën edhe... Jo pikën kjo e gjonë, doktor, a ki edhe naj pikë si t'ja ngull më ju po flekte kuqe? Veç në një që unë plak, Jo, jo, jo. ato se lejoj. Kanë si Ma lejen? e dorën atëherë, atë pikën që e bëm pak Po, më herët. hajde. Au, Oh, pak dhim. penishe e, që... Ha? Jo, unë A e ta shkura lëshën zoni poshtë. pak atje? Nina, ta lëshën zoni pak atje? Le të ma lëshon zoni, le të bën çka dona, ma unë nuk i niva fare. A, nuk i nive Dhimbje. fare. Qysh Po, spitalin ama që analizat. fare, do- Mirë, mirë. Po, kjo do të thotë që unë kam u çliru ndërkohë. Po, kjo mund përdoret edhe për lodhje, për lodhje, prej pastaj- stresit. po, prej stresit. Vazhdo, doktor? Po, ka mult, është multifunksionale, do të ndihmon shumë. Janë disa Një pika lodhje. pak më të veçanta, do të disa 30 apo cilat përdoren gati zakonisht, duke filluar nga kjo pika këtu që quhet du 20 apo Ma e Baugui, kreje. po. Ose ma e kreje, Po, po. se si thojmë, gjitha meridianet apo kanalet grumbullohen këtu. Që aty? Aty. Edhe E kom di e që keni shty pa po që diçka. fëmijët kur i kur i ledhatojmë këtu ju vjen mirë, se aty e stimulojmë atë pikën. e- Doktor, A, a i veni i knaqësisë atë? qëre, kjo ka ngull për mu relaksu e ti? Jo, s'ka, A di kur pushon ti? Kur shkon në deti, 6 ditë. Doktor, a ki naj, naj një më ma ngull shtë për me knu bukën mjaftov këshikës? Hajde që po ta lëshoj veni. Po, more si jo. Hajde, Kemi doktor. për gjithçka dhe ne. Sa pacientin e paske doktor? U, doktor. U, realisht, jo, na, unë... Jo, jo, dhe mu ki mangull një. Ja, ty për s'kaj për mangull. Ja, ja, për ty një. ta ngullëm atje, në Ja, gjakë. ja, për mangull s'kaj. E vi di moj lale, o, o kala talase. E vi di moj lale, o kala talase. E se më ka zano më shpirto, se doja në ty. Po, hiqa, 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 hiqa se... Më ka ledhë në zhmin. Duket e bona. E në me ta ngullin dorë, që se bona. Pe bona se shkova natja, ata. Çka të çfarë shpije keni ju kështu këton me ju? E, e ti çka kitash? Zi qa kam, Ku me pa dit. tem ty? Doktor, ky ka go pjellës vet, i ka go babës vet. Baba i vet hënë e dën ka shit men. A mundesh m'ja ngull dikën që aty men që ai shet me për Po, veti. që, ja, ja. Ue. Shuj se më dorë fotografi, ik. Prit se është tu e ngu. Vallahi do le flek.